Pas denoncimit të Adrianet mbi situatën problematike të krijuar në institucionet arsimore në qytet, mbi numrin e lartë por të padeklaruar të mësuesve dhe nxënësve të infektuar nga koronavirusi, ka reaguar edhe zyra vendore arsimore Durrës. Sipas informacionit zyrtar, numri aktual i mësuesve të prekur nga COVID-19 është 20, ai i nxënësve 10, stafi mbështetës 1, ndërsa personeli i ZVA-s aktualisht nuk ka asnjë të infektuar. Ndërkaq, në shkollat e qytetit bregdetar, numri i të infektuarve rezulton shumë herë më i lartë, bazuar në denoncimet e prindërve. Po kështu, në shumë shkolla mungojnë dezinfektantët, ndërsa mësimi me turne ka krijuar jo pak probleme, si për nxënësit, prindrit, ashtu edhe për mësuesit, që shprehen se po bëhen të gjitha përgatitjet që procesi mësimor të zhvillohet online.